Mirëmbrëma të nderuar miq, takohemi si çdo të njëjtën në Max Sport në Euronews Albania, është edicioni i 4-të javor, ndërsa sot është dita e 3-të e kupave të Evropës. Të zbresin në fushën e lojës dy nivelet më të ulta krahasuar me UEFA Champions League, por gjithashtu edhe futbolli në vend ka patur zhvillime mjaft interesante. Le të shohim se cilat janë temat që kemi përzgjedhur për ditën e sotme. E pikërisht do të bëjmë një bilanc të asaj çka ka ndodhur në çerekfinalet e para në UEFA Champions League. Do të mbetemi në Europë, sepse sot zbresin në fushën e lojës dy kompeticionet e tjera, UEFA Europa League dhe UEFA Conference League. Janë dy kompeticionet të cilat kanë përcaktuar 8 ekipet e tyre më të mira dhe do të luajnë sot takimet e tyre të para. Disa skuadra kanë zbritur aktualisht në fushën e lojës. Për të vazhduar me futbollin, atje ku absolutisht ne do të shohim se si renditen qytetet të cilat sjellin edhe lojtarët më të mirë në tregun evropian dhe atë botëror. Janë disa qytete të cilat ndoshta ju nuk mund t'ju shkojë mendja se si ato arrijnë të prodhojnë të tillë talente, por do t'i shohim në kronikën në vazhdim. Për të kaluar më pas tek botërori Formula 1, atje ku një skuadër e cila po bëhet gati për të debutuar në këtë kampionat botëror, ka ndërtuar një seli të re dhe ka inauguruar atë në Silverstone. Do të shohim gjithashtu edhe Power Ranking pas garës së katërt, ajo që u zhvillua në Japoni, fundjavën që ne kemi lënë pas. Edhe gjithashtu, nëpërmjet Forbes, ne do të shohim se sa paguhen pilotët e shpejtësisë së pastër, cilët janë ata të cilët ja kanë dalë deri tani të bindin skuadrat për t'i paguar vërtet në shifra maksimale. Le të shohim mohollësisht atë çka kemi përgatitur për ditën e sotme. Do të shkojmë në Final Four, në kategorinë superiore, sepse sot pasdite Federata Shqiptare e Futbollit ka prezantuar formatin e Final Four, datat dhe rregulloren e tij. Kampionati shqiptar po shkon drejt fundit, ku aktualisht janë luajtur 30 javë, ndërsa secila skuadër ka në dispozicion 6 ndeshje deri në përfundim për arritjen e objektivave. Siç tani më dihet, formati i ri bën që pas përfundimit të 36 ndeshjeve, 4 skuadrat e vendeve të para do të ndeshen me njëra tjetrën për të shpallur fituesin. FSHF ka publikuar në faqen zyrtare detajet e ndeshjeve në vijim, ndërsa faza më interesante, pikërisht ajo e Final Four, do të nisë më 17 maj. Stadiumi i Albania do të mirpres të katërta përballjet me gjysmëfinalet që luhen më 17 dhe 19 maj në orën 20. Finalja e madhe do të luhet në 26 maj ora 19, por fillimisht skuadrat do të njihen me shortin. Vendi i parë dhe i dytë do të jenë në një vazë, ndërsa i treti dhe i katërti në vazën tjetër. Ndeshjet do të zgjasin 90 minuta e në rast barazimi. Kalon ajo me renditjen më të mirë gjatë 36 javëve. Sa i përket përfitimeve të skuadrave në aspektin sportiv, fituesja e Final Four siguron kalimin në Champions League në turin e parë kualifikues, ndërsa tre të tjerat në atë të Conference League, por rol do të luajë dhe fituesi i kupës, i cili do të sigurojë biletën për turin e parë në ligën e konferencës, duke i hequr mundësinë sin kështu skuadrës së renditur e katërta. Në rast se fituesi i kupës është një prej pjesëmarrësve të Final Four, atëherë ky rregull bie poshtë. Janë tre skuadra të cilat duket e kanë siguruar që në këtë moment kualifikimin në Final Four, Egnatia Vllaznia dhe Partizani. Ndërkohë Dinamo, Skënderbeu dhe Tirana janë tre ekipe që duken më pranë vendit të katërt, për të cilin do duhet të luajnë edhe 6 ndeshjet e mbetura. Sigurisht një format interesant që do të na tregojë se kush do të jetë skuadra që do të shpallet kampione në përfundim të këtij sezoni në kategorinë superiore, nga e cila do të kalojmë në Kupat e Evropës në UEFA Champions League, atje ku janë zhvilluar takimet e mbrëmshme, të cilat kanë plotësuar 4 sfidat çerekfinale në UEFA Champions League. Nëse të martën ne ndoqëm 10 gola, ditën e mërkurën mbrëmje janë shënuar 2 më pak, por sërish sfidat kanë qenë shumë interesante. Akti i parë i fazës çerekfinale të Champions League është përmbyllur me dy fitore, konkretisht nga Atletico Madridi dhe Barcelona. Katalanësit morën një rezultat pozitiv në transferën e Parisit, duke e parë më me qetësi ndeshjen e kthimit. Në anën tjetër, në Wanda Metropolitano, El Colchonero likuiduan Dortmundin, edhe pse çështja kualifikimi mbetet e hapur për ndeshjen e kthimit. Në Park the Prince, PSG Barcelona rezultoi një sfidë spektakolare me të dyja skuadrat që nuk u dorëzuan deri në fund, por katalanësit morën fitoren 2-3. Ndeshja nisi me vendasit më kërkues, por spanjollët vijuan me kundërsulme të shpejta, duke gjetur golin me Rafinha në minutën e 37. Në fraksionin e dytë, në arkun kohor të 3 minutave, parizianët përmbysën gjithçka në 2-1 me anë të Dembele e Vitinha, ndërsa sërish braziliani Rafinha riktheu ekuilibrat. Goli i fitores do të shënohej në minutën e 77 nga i sapo futuri në fushë Andreas Christensen, 2-3 për Barcelonën, që tani më i duhet të mos humbas ndeshjen e kthimit në shtëpi. Në Madrid, Atletico vendase nuk e vendosi në diskutim fitoren, por ende nuk e ka zgjidhur çështjen kualifikimi, i cili do të vendoset në Signal Iduna Park.
Të besuarit e Diego Simeones realizuan dy herë në pjesën e parë me Depol e Lino për të fiksuar shifrat 2-0, teksa kur u duk se do të kishim një fitore me rezultat të pastër. Haller ngushtoi diferencën 9 minuta para fundit, duke ringjallur shpresat e Dortmundit. Ndeshjet e kthimit në Champions League do të luhen javën e ardhshme më 16 dhe 17 prill. Pritëm vërtet përballje mjaft interesante në ndeshjet e kthimit në UEFA Champions League, por jo më pak do të jenë edhe të parat në UEFA Europa League, një kompeticion I cili ka vërtet skuadrat më të forta, ashtu siç ka thënë edhe Jurgen Klopp për para sfidës që skuadra e tij do të zhvillojë me Atalantën. Dy ndeshje vërtet mjaft ekuilibruara, duket se janë ato mes Milanit dhe Romës, një ndeshje e Serie A në Europë, por edhe Benfica me Marsejën, sa I përket Liverpoolit me Atalantën, por edhe Bayer Leverkusen përballë West Ham, duket se anglezët në Anfield dhe gjermanët në Bayer Arena janë më të favorizuar, të paktën në letër. Europa League pritet me shumë interes mbrëmjen e kësaj të enjte, ku disa nga emrat e njohur të futbollit evropian vijojnë rrugëtimin e tyre. Milani, Roma, Liverpooli apo Leverkuseni besojnë se mund ta fitojnë trofeun, ndërsa I presin sfida vërtet të forta. Më interesante është ajo mes Milanit dhe Romës, një përsëritje e sfidave të Serie A, por me skuadrat shumë më të motivuara, pasi vetëm njëra prej tyre do të ketë shansin të avancojë më tej. Nga katër mungesa për secilën, por padyshim trajnerët I kanë gati skemat e tyre në mendje. Gjatë këtij sezoni në kampionat, Milani ka triumfuar në të dyja përballjet, statistikë që e bën edhe më interesant duelin evropian. Berat Gjimshiti dhe Atalanta e tij do të kenë shumë punë përballë një kundërshtari si Liverpool, që cilësohet si favorit absolut. Ndeshja e parë luhet në mitikun Anfield, me vendasit që kanë treguar se mungesat nuk përbëjnë shqetësim. Scalvini e Palomino nuk do të jenë në dispozicion të Gasperinit, I cili do të provojë gjithçka për të kaluar këtë pengesë. Paralelisht do të luhen edhe dy duele të tjera, Leverkusen West Ham dhe Benfica Marsej. Aspirina do të provojnë të thellojnë rekordin e tyre pa humbje këtë sezon, e për këtë u duhet të paktën të marrë një barazim ndaj West Ham, kampionit në fuqi të Conference League. Edhe Benfica e pret një sfidas pak e lehtë përballë Marsejës, pavarësisht formës së francezëve që në 5 ndeshje kanë 4 humbje. Jemi kthyer pas kronikës dhe sa I përket takimeve të cilat do të zhvillohen sot, bie në sy ajo mes sfida pra mes Milanit dhe Romës, ku duket se skuadrat jo vetëm që janë përballë njëra tjetrës në Serie A, por edhe në Europë do të provojnë të shkojnë sa më larg. Daniele De Rossi I ka bërë gjërat vërtet mjaft mirë në skuadrën e tij që nga momenti kur mori drejtimin e Romës pas largimit të Jose Mourinho's dhe Europa League, përballë Milanit është një provë tjetër. Leverkusen pret West Ham United në Bayer Arena, atje ku do të provoj të ruaj rekordin e ndeshjeve pa humbje, është një skuadër që po kërcënon pikërisht rekordin e Milanit, që do të luajë me Romën. Benfica dhe Marseja janë dy skuadra që vinë 50 me 50 në ndeshjen e parë, dhe duket se në Portugali mund të vendoset shumë për takimin e kthimit në Marsej, ndërkohë që Liverpooli, I cili është në vendin e dytë vetëm fal gole barazhit pas Arsenalit në Premier League, do të tentojë të shkojë deri në fund të këtij kompeticioni, në mënyrë që Jurgen Klopp të përcillet në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe do të kalojmë nga UEFA Europa League në UEFA Conference League, atje ku dy takimet e para janë duke u luajtur, në dy pjesët e para janë shënuar dy gola, por ndërkohë që do të zhvillohen edhe dy takimet të tjera në mbrëmje. Duke nisur nga ora 18:45, nisin dhe çerek finalet e Conference League, një tjetër kompeticion që ndiqet me interes në Evropë. Tet skuadra mbeten në garë, ku padyshim sfida më interesante është ajo mes Olympiakos dhe Fenerbahçe, që do të luhet në Greqi. Paralelisht në të njëjtën orë, Victoria Pilsen pret në shtëpi Fiorentinën me italianët që shihen si një ndër ekipet favorite për fitimin e trofeut. Pas kualifikimit spektakolar ndaj Maccabit, grekët e Olympiakos shpresojnë të kalojnë pengesën turke, e cila është në super form sidomos në kampionat. Dy skuadrat janë ndeshur edhe më herët në 2021-shin ku të dyja sfidat I fitoi Olympiakos në rezultate 0-3 dhe 1-0. Në të njëjtën kohë, Victoria Pilsen përballet me Fiorentinën me italianët të cilët vinë me ekipin e plot, në krahasim me vendasit që ka një kaos sa I përket mungesave, me 9 lojtarë të dëmtuar dhe dënuar, si dhe Mosquera në dyshim. Favorit për fitimin e ndeshjes shihet skuadra vjol. Në mbrëmje po ashtu do të vijojnë ndeshjet e këtij kompeticioni, treti për nga rëndësia, Aston Villa pret Lille, ndërsa në Belgjik luhet Club Brugge PAOK. Në këtë pikë të garës, Greqia kryeson sa I përket numrit të skuadrave me dy të tilla, PAOK dhe Olympiakos, por që në letër asnjëra nuk cilësohet si favorite. Kanë përfunduar pjesët e para në sfidat mes Olympiakos dhe Fenerbahçe 2-0. Dhe ndërkohë në Polzem Fiorentina ka përfunduar pjesa e parë 0-0. Në orën 21 do të luhen takimet Aston Villa Lille dhe Club Brugge PAOK. Ajo që na intereson është pikërisht sfida mes Aston Villës dhe Lilës, ku shqiptari nga Kosova Don Zhegrova është një futbollist I cili është kthyer vërtet mjaft I rëndësishëm
për atë çka ai jep, jo vetëm për skuadrën në kampionatin francez, por gjithashtu edhe për ekipin përfaqësues të Kosovës. Do të vazhdojmë të flasim sërish për futbollin dhe do të ndjekim atë çka Pep Guardiola po bëhet gati të realizojë në merkaton e verës në këtë sezon. Pep Guardiola bëhet gati për një spastrim masiv tek Manchester City në këtë verë. Citizens që fituan treble një sezon më parë po hasin në një konkurrencë serioze në Premier League nga Arsenali dhe Liverpooli. Spanjolli që do të nisë vitin e fundit në Etihad nuk përgjigjet se çfarë do të bëjë kur e pyesin për të ardhmen. Largimet e Ilkay Gundogan dhe Riyad Mahrez u mbuluan nga blerjet e Jeremy Doku, Joshko Gvardiol dhe Mateus Nunes. Ndërkohë nga Spanja del një listë me emrat e rinj që Pep nuk i do më në skuadër. Calvin Phillips, Kyle Walker, Nunes, Joao Cancelo dhe Sergio Gomez janë pjesë e saj. Phillips pritet të largohet pas dështimit tek West Ham, ndërsa Walker duket se e ka humbur vendin në favor të Rico Lewis. Nunes erdhi një verë më parë nga Wolverhampton nuk e ka bindur një klub si Manchester City edhe po pret fundin e sezonit me valizhën në dorë. Pep Guardiola nuk e ka të sigurt nëse do të qëndrojë deri në fund të kontratës tek skuadra e Manchester City-t. Një fitore e mundshme e tre trofeve, Premier League, Kupa e Anglisë dhe UEFA Champions League për të dytin vit radhazi e kombinuar me penalitetin që Manchester City rrezikon të marrë për atë çka ka bërë me fair play financiar mund ta detyrojnë spanjollin të largohet nga Citizens. Megjithatë, ai po bën gjithçka për të ndërtuar skuadrën për sezonin e ardhshëm. Nga Manchester City do të shkojmë tek Manchester United, por nuk është se do të flasim për skuadrën e Manchester United konkretisht, do të flasim për atë çka Wayne Rooney mendon se Phil Foden mund të arrijë të barazojë ose jo Mohamed Salah. Wayne Rooney deklaron se ylli i Manchester City, Phil Foden, ka nevojë edhe për një dekadë të arrijë në nivelin e sulmuesit të Liverpool, Mohamed Salah. Lojtari përfaqësues angleze duket në formën më të mirë prej krishtlindjes. Ai ka shënuar 13 gola dhe ka shërbyer për 4 të tjerë. Foden ndihmoi Manchester City-n të arrijë në çerek finalet e Champions League, ndërsa është në pozita të mira për të fituar Premier League, ku janë një pikë pas Arsenalit. Mirpo i sulmuesi i Manchester United, Wayne Rooney, thotë se Foden ka një shembull për të ndjekur tek Salah, që ka kontribuar për 35 gola në këtë sezon. Ish trajneri i Birmingham City vitin e kaluar, thotë se pavarësisht cilësive, Foden ka nevojë për 8 deri në 10 vjet që të arrijë numrat e faraonit në Anfield. Rooney vlerëson maksimalisht etikën e Salah në fush, si dhe sensin e zhvilluar të shënimit të golave. Anglezi është futbollisti më i talentuar, të cilin Pep Guardiola e ka patur ndonjëherë në servitet, të paktën kështu ka deklaruar trajneri katalanas, ndërsa sa i përket Mohamed Salah, pas provave dështuese tek Roma, Fiorentina dhe Chelsea, ai ka bërë më të mirën e tij duke hyrë në historinë e Liverpoolit. Dhe duket një koment interesant vërtet nga ajo çka Wayne Rooney parashikon dhe thotë për anglezin e përfaqësuese së vendit të tij. Dhe do të mbetemi tek futbolli, jo tek Liverpooli, por tek skuadra të tjera, tek qytete të tjera. Dhe është pikërisht një qytet anglez i cili prodhon, rrit, krijon, mund ta quani si të doni, futbollistët më të mirë në botë. Që Arsenali, Manchester City dhe Reali Madridit janë mes klubeve më të mëdhenj në futboll, ky nuk është një lajm. Por cilët janë qytetet që rrisin futbollistët më të mirë? Qytetet e apasionuar pas futbollit si Buenos Aires, Liverpool, Marseja, Roma apo Zagrebi nuk janë mes 10 atyre që prodhojnë talente. Do të kalojmë më një herë tek Montevideo, që është në vendin e 5. Kryeqyteti në Uruguay është shtëpia e Enzo Francescolit, Alvaro Recobas dhe Diego Forlan. Madridi është një shkallë më lart, duke fituar edhe duelin në distancë me qytetin e Barcelonës. Mes të tjerëve nga kryeqyteti mund të përmendim Rodrin, Ashraf Hakimin dhe Marcos Llorenten. Sao Paulo është qyteti i dytë më i madh në Brazil dhe padyshim një djep futbolli. Neymar dhe Gabriel Jesus janë talentet e fundit në radhë që kanë dalë prej aty. Kylian Mbappe, Kunde, Koman, por paharruar Henry, Pogba dhe N'Golo Kante, mjaftojnë që Parisi të vijë i dyti në këtë klasifikim. Në majën e tij është Londra që totalin financiar e ka përfituar nga emra si Saka, Kane, Rice, James, Sterling dhe Eze. Këto janë 10 qytetet kryesore në rritjen e talenteve në futboll. Amsterdami, Stambolli, por edhe Zagrebi janë tre qytete që nuk futen mes 10 të parve, sa i përket qyteteve që arrin të krijojnë, të ndihmojnë talentet të shndrohen në futbollist vërtet mjaft të rëndësishëm. Nga talente në fitues të UEFA Champions League, kampionatit evropian dhe atij botëror. Sigurisht që Londra prevalon në këtë klasifikim për atë çka ky qytet ka mundësi financiare t'i ofrojë kushte vërtet optimale
futbolistëve, jo vetëm anglez, por edhe të huajve, të cilët në momentin që transferohen nga skuadra më në një ekip tjetër, kanë përfitime vërtet mjaft të mëdha që i alokohen dhe shkojnë më një herë edhe për qytetin, në bazë të të cilit pastaj hartohet edhe ky klasifikim. Do të flasim për volejbollin, do të kalojmë nga sporti në botë, do të vim në sportin vendas. Duket se të fitosh një trofe dhe më pas të mbyllësh skuadrën, të mbyllësh aktivitetin, ta shpërbësh ekipin, ka ndodhur me Dinamon 16 vite të shkuara. Po flasim për Dinamon e volejbollit të femrave që më në fund është kthyer në elitën e volejbollit shqiptar. 16 vite pritje janë dashur Dinamos për të kthyer në elitë në volejbollin shqiptar për vajza pas një sezoni fantastik duke mos pësuar asnjë humbje. Të drejtuara nga tekniku Altin Mërtiri, vajzat kryeqytetase fituan plot 16 ndeshje në kategorinë e parë, duke dominuar e rikthyer aty ku tifozët kishin vite që e ëndërronin, por edhe vetë lojtarët mes më të mirave. Ky ishte një lloj detyrimi që ne u munduam gjatë këtyre viteve që ta bëjmë Dinamon që këtë vit të jetë në kategorinë superiore. Ka qenë një punë rreth 6 vjet, 7 vjet që ne kemi ngritur të gjitha ekipet zinxhir të Dinamos. Rivaliteti në të parën ishte po ashtu i madh, por kjo kthye në shtys për vajzat dinamovite. Ishte një kampionat i fortë ku rival kryesor ishte Flamurtari, që e kishim gjithmonë hap mas hapi mbrapa nesh, por edhe ekipet e tjera. Skuadrash me të njëjtat objektiva në elitë, fitimin e titullit, por pse jo dhe kupën, siç bëri një kategori më poshtë, por për këtë duhen financa që të shmangat ngjarja siç ndodhi në vitin 2008. Dinamo sot që flasim është një iniciativë totalisht private, që do të thotë Dinamo nuk merr asnjë lloj financimi nga bashkia, siç marrin ekipet e tjera. Ne duhet të përcaktojmë mirë buxhetet që do kemi në dispozicion dhe pastaj për të parë se si duhet i menaxhojmë mirë këto lekë. Entuziazmi ka qenë i madh për rikthimin e Dinamos në elitën e volejbollit shqiptar, aty ku konkurenca dhe shkalla e vështirësisë është e një niveli tjetër. Kjo ishte gjithçka kishim përgatitur sot për Max Sport në Euronews Albania. Kujtoj që kanë filluar pjesët e dyta në Olympiakos Fenerbahçe 2-0 dhe Polizem Fiorentina 0-0, dy ndeshje të vlefshme për çerek finalet e Conference League. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.